Po ju tregoj se si ta bëjmë sezatorin. Nëse ne nuk I kemi të treja fijet, më thonë një llojt, për shembull në këtë rast se nuk I kisha të treja fijet një llojt gri në mes dhe 2 kafet anash. Dhe shikojmë pastaj se si ballafaqohet me pantallonin. Se për shembull nuk është se gjithmonë I kemi fije të treja, pra fije e mesit, më thonë është ngjyra e pantallonit. Pastaj ato 2 tjerat, njëra që është e gjilpërës edhe tjetra që është domethënë anësore, por prap gjithsesi del mirë puna, se ja, nuk dallohet. Që të na dalë sezatori sa më bukur, domethënë sa më fine, e vendosim te treshi këtë. Domethënë pjesën e rrotës. Okay?